Meghan Markle në prag të rikthimit në ekran në negociata për serialin The Gentleman të Guy Ritchie. Meghan Markle mund të rikthehet së shpejti në aktrim, ndërsa raportohet se ajo dhe princi Harry po shqyrtojnë mundësinë për të kaluar sërish më shumë kohë në Mbretërinë e Bashkuar, rreth 6 vjet pasi u larguan nga detyrat mbretërore. Dukesha e sukses ndodhet në fazat avancuara bisedimesh për të bashkuar sezonit të tretë të serialit të Netflix The Gentleman, i krijuar nga regjisori britanik Guy Ritchie. Personazhi që mund të interpretojë Markle thuhet se është ende në proces shkrimi dhe nuk është prezantuar zyrtarisht. Përjedhoi mbetet e paqartë se në sa episode do të marrë pjesë ajo. Sezoni i dytë i serialit pritet të nisë në 3 shtator. Meghan Markle dhe Ritchie besohet se janë njohur përmes miqve të përbashkët. Gazetaria Bronte Coy tha në emisionin Today të BBC Radio 4 se roli i mundshëm i Meghan mund të ketë ndikuar ndjeshëm në planet e çiftit për të kthyer në Britani. Është një pjesë vërtet e madhe enigmës, së shprehur ajo, duke theksuar se bëhet fjala për një rol të rëndësishëm në të cilin Meghan është shumë e entuziazmuar. Publiku ndërkombëtar e njohu Meghan Markle përmes personazhit Rachel Zahn në serialin Suits, ku ajo u shfaq në 7 sezone në vitin 2017, gjatë periudhës kur ishte e fejuar me princin Harry. Markle i dha fund karrierës aktores për t'u angazhuar si antar e familjes mbretërore. Një vit pas martesës, në vitin 2018, Harry dhe Meghan u tërhoqën nga detyrat si pjesëtar aktiv të familjes mbretërore. Në vitin 2020, ata u zhvendosën në Kaliforni. Raportimet e fundit bëjnë me dije se çifti po planifikon të rikthehet për të kaluar më shumë kohë në Mbretërinë e Bashkuar. Fëmijët e tyre, princi Archie dhe princesha Lilibet, thuhet se janë regjistruar në një shkollë britanike, ndërsa familja pritet të banojë në një rezidencë private jashtë Londrës. Pavarësisht këtij rikthimi, Harry dhe Meghan pritet të mbajnë edhe shtëpinë e tyre në Kaliforni së Bashku me rezidencën në Portugali. Kjo lëvizje nuk do të nënkuptonte rikthimin e tyre në detyrat e antarëve aktiv të familjes mbretërore.